përshëndetje, kemi në aksu me një video 3, jena këtu në kontar në Fortnite. E edhe, vishë edhe, po të shka me fritë edhe 60 sekunde, që të pak. Dhe që se në kjo është, dërlela e hi. Po. Jo këtu me dërlionin një me. Edhe 53 sekunda, ashtu për 53 sekunda, për ju kaldojnë a pak me sen. Qështu që s'pëngujnë. Këmë ngu këtë gjo shumë Pra, me po video i ke. nalt, mja një këmë ngu shumë me video, po është që është rriti, katastrofë, rriti lëmë, më në me pollë, këtë po A një është arshafe. Po, këj, mi vetë një mashinë, mën edhe një më të vejtë, a dhe vishtë një njëri hende unë e jam me skenë biljardës o tim tjetë më duke këtë. Jena këtë këndër tina. E di që jenë shkue 60 sekunda pa lidhje ko. Kërë që ma mire edhe të shvrintojna. Edhe e thujna entrën edhe. Ne që jenë të skim, po qashtë një qka. Edhe ja fillojnë Counter Strike në Fortnite. Mu i do. Që do është. Që i ko gjatë e vla. Hiva o dytë që këm lujt. Njëherë këm lujt edhe këm lujt vishë 3 runda. Edhe ju dollë. Jo, dërlen ti me muji, po të shë. E kena njëherë për njëherë dzarë vë bukë, sa? E dzarë vë bukë, sa? Vitë shilë merë. O, merë shilë, merë shilë. Ska më pore për shilë. O, abita bleva një granatë. Ska më shilë. Zdi jo, loj. Ade, ha dërlen në shkuj me oja. Ade, oja. Ose bëja, bëja, bëja. E të s'kene, dërlen me mu. Na, sa oja s'bëja si në të shku. Ale se bën, dhe të përshku me rujt bën. Na jena, zi jena kontejra të rrisa. Ale më bën të rujna. Se stash na vina ta mënujnë me mëntu që të bëmën. Na qëta kina objektiv. Që përshet biletonën. O ju kini shield kejtë, në s'kam... Kam dy granada. Njëri? A ju ka nërë? Ik, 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 ik! Ik se nga shmë tullë. U, drja, drja! Hadë të izi! Bravo, bre, drja di qove! A ki granada? Tre. Po. A bra? Tre kivë, vajtëm. Bravo, drja, ke bo shumë kujnë që ati. Për vejti. Ade, bën e kina si, bravo Drilan. Pazoj, pazoj tina. Hadi shkene, oja, oja Drilan, Drilan, oja. Ale, nga, asë mu në në... O sën mu, se ti ka hik, pa da oja, se oja e në të luftu. Në shërë një është. Bu, në mëten, hade. O, në kanë mëntu, Drilan. A, në mëten, Drilan, në kanë mëntu në bu më në. Zbën milion nautë stash me hi. Dë nautë do në bë. Hadë me te? A, jo, kry. Një zarë për ata. Ta është na do të mjo mëntu këty me. Adë nuk bën milion këta me na mëntu në e bumën. A, këllu kënë tërë dhe. O, musha full. E merë një SMG, Drian. A, mërë një taktikot. Bravo, hadë. Hadë. Hadë shkujnë ata është na e mëntujnë. Hadë shkujnë sa shkujnë avja. Hadë shkujnë bëja, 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 bëja. Jena më pak nuk e dhe qajtë. Dutë me bo me kill. Që bëja, i hini kjo me mëntu. Ju, na dutë me rujt, a vetë nduket. Po, na dutë me rujt. A dhe lidhe, qëto... A qëta, qëta sekunda, kena na meru. Po, jo, e... Okej, hadhe noj, hadhe unë përshkaj oja, se edhe oja bëdoj me mëntu. Dilem hadhe oja, hadhe oja me mu. Lidhe ato bëndë të rujt. U e drejnë e ki për masë. Që të keni njëri? Hajtë shme me mu, ale nga oja kanë mëntu. Që për shën? Fucking hejnë. Hajtë të ti. Se kopi. Kanë mërë taktikolla, brava. A, mirë të. Mirë të ja? Oja me të nujë që të.
Qysh me dal për këtu shabab? Qysh duhet me dal? Duhet me pas mejt, sa ndoj u këtë. Me hanë më të bu. Jo që... Shkolta? A, po. Hajtë, së bëmë i lanë. Vëq vetë janë. Qysh mërë një kam për SMG? Oh. E mëra se... Ja, që ato që e mytë e kësh pas pëmë, tani. Ja, e mëra së ti. O, taktikal to. Hala, hala, push, hala, push. Aaaa! Po na mëntujnë gjithë. O, ja, gjithë po na mëntujnë. Na kështë për yllë. A, dhe s'ka është na jetë mëna. Po, këta se s'ke na kujnë, ca. Merë kujnë, merë shimë mas pone. So është një shotgun? 200. 300. O, nga, e dhoni me SMG për ma. Jes e mora SMG. Ede oja, unë përshkej oja, ede dhe në oja së tajire. Se gjithë për nga mëntuj në oja. Se sperujnë ta. Jena ta ma shumë për qëta. Po nga hinë ta një gjithë oja. A ju me mu oja? Ta ka të mja fut bëhe sash. Gjithë sa arbë shkëra me rujtë një ka. Kena nevojnë, abit që rujnë ashtë, ade? Këta ka në porë e mashën. Që është të veç pja, baj? Që pëshë njëllë? Ko së farë? Vita të mëjt që e pa. O si më rrimë bumë, asë si e dirën. Që është të veç që është të rrë? Bumë në sënë më në mëntu, ata. Dyja ka të mëjt, asë mëjtë në? Në. Në ka Më shli, më stilojna më avyt. Më stilojna të avyt, këta, se këta dhe djojnë. Se avy këta bumës më. Bënë e lamë. Mire. Opa, më shri, më stilin. Se ata është... Më shri, që banë e zinë. A ki materiala? Po. Qa është të vishë marrë, një? E të krekon. Edhe një minutë e 40, ja. Bravo, më japin 25 coins. Jeje, fitum. Qaja. Se nuk me lonë morë që aty adin të bumet, ku nejtëm, edhe më mëntu ata. Arden. Hale, apet oja shkëm. Sa kujnë sa mi kajem? Ta është na do të më mëntu më duket. A, dhe është pas dhejtë të kam. Po, dhe kej veç është të veç me vistulli kina nësi. Shil nërë, hale. Ta është si ata, dhe të me shku me më mëntuë. Hajë shkujmë të provuj në bëja, se bëja ishë me letë. Hajë që ka bëja. Që ku e? Që shëpë shumë kjave? Këta këtë pojitë. A për bëjnë ka së? Jo. Nga të shkujmë nga? Oja, ta të bëja, bëja, bëja. Shpesh, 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 shpesh. Zbër milon, ti ki nga fërë qështë. Për i unë shkënej. Se në zoma letë. Qështë e kemë dronë? Qështë e kemë dronë? Gjë granada. Aja, hëngë. Ola ka fut granat, ka qëru. Një kill? Je. Fuck. Mështë një kill e vëna, e fitu ta. Këta e në mashrëm. Duhet na në fitu që ta dhe ronda. Bas të tiru ndë bëva, më më rranja që e bëna edhe një këse. Dojnë dhe i lëbë edhe bëna. 200 e kena ta. 200? So shëtë goni? Ama një digl. Ojo. 300 është do nja, për marrë në vishë një kësi pra. Shku marrë shield, ku marru. Mire mëra. Aaaa, shku marrë shield. Ja, smërë shield la, unë e ku marrë, ola. Edhe ku marrë pisë e kësi e, edhe një farbu me gazë e ku marrë. Zdjep se e mëra. Jo, zdjep se e mëra bërë. Hatë së të gollë, hedja pe që është të ti hina. Një i ta mënyrë.
Du ska tappa tid med mina utövare. På hur du har mer. Nej, när vi inte det vet om du, då bara snipa man gör mig. Skulle du säga. Kör stöende den. Säg! Åh! Lägg den! Jag kommer grinja nu. Montu, Aki! Montu! Han sa tror du? Jag sa Aki. Blava. Han sa tar sig med mitt. Åh! Fan, nu finns det inte mitt. Hva skal vi spille mot bomen da? Kan vi ta? Ja. Jeg spille mot bomen, bre. Ha, gi, gi. Jule. Han har selv løpet hans på. Dima. På bøyna en rønn. Tjøste peri på dårlig løpet. Pakker du det? Jeg løpet på det fra meg dårlig. Dårlig løpet. Jeg prøver om han gjør det. Eller lurer. Så bara så jag kan köpa dem och så hörs det ljus som intressant där på eller kryss som spett. Eller det satt en zoom, det satt en zoom pack. Ljus en tjus bön. Så ni ljus är hoppam. Mm. Ja, det är inte en stor. Ja, det. Ni ljus. Pötsa. Aki, nu går på sina vetor. Och när jag tittar, nu går upp. Nu går upp sen är det i. Ja, nu går upp sen är det i. Det är dyrt så. Jag ska inte tre båda till. Mm. Ska vi se. Nästa. Ja, Petters med blir jag runt en sekund. Det är det. Mm. Det är precis. Sen har jag inte att është një luj shumë e mirë. Ja, dhe më dhe më dhe dhe më dhe dhe më dhe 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 Jeg blir lukket på. Je, på. Yes. Mer pistol, mer skil. Kunne ta skrive informasjon. Men ikke på skil. Jeg er nærmest på det nå, du må ta boomen til den. Bare skrive ned for. Jeg tror Barcelona er neste kalter. Her. Her er til jeg forstår med bøya. Jeg har pøtt bøya. Da var jeg det siste vi ser. Ja, bøya. Så nå har jeg ikke fått nødt ut. Dumajt këndër dumajt jena, duket. A gjosh këndër gjosh. A pu, u pune me. Se, ua bita, se që ma bo në mare dumajt këndër dumajt. Ooo. E, e vire hera. Kukur, shkëtaj një ume. Ska mor shil një ume. Shkë një ume. Jag kommer grina om det. Det är den där bara. Åh! Bra material. En mitt han gör mig. Brava. Jag lade den på mitt gör mig. Åh! Dika. Hur många granader ty? Spanna i lagen med skummen mot och boomen. Åh, fuck. Så behöver man se det. Kanske upppackt, jag får ju. Vai saber qual. Deixa eu não chegar aí, não duvido. Lá. Oh, é o toque, por isso. Ah. Ah! Eu quero... Eu quero... Sim. E eu vou lá, se eu vou ficar na frente.
Lune folk skal huge piton. Ekipa tittar. Tash kyr var inne på med mot boomen. Apper. Jo, tash inne på med ut boomen. Det är gott. I kina du sen, så kommer du sen du ju spa. Nej. Ni börs för dumma mor. Och ska vara shield. Ska han pola för shield. Fuck. På shielden. Och du med mot to på boomen. Börja här. Klass på vinka in i vänse. Det ska nog in i vän. Och en par skilt. Så jag kommer ni får börse. Och så hade jag fått jag mot dem och jag hade och jag. Ja, och nu. Åh, fan gri. Grina. Han mår så gärna, Jonny. Näst ni kill. Han har fått gången. Alla han... När han glider igen. Gå och boom jag bara för att få se. Han sa jag sett det. Han var sen. Ni sköt kry. Ah, skum. Spotta kill honom. Skur som kill honom bara igång. Kan hon vid? Yes! Det är så pass kan vid. Snipe, snipe. Blå, yes, bra. Åh, oh, bom. Jag får dröja en tjej, det är som man smått och boomen. Yeah! Så killen! Oh! Yeah, jag fick det! Ja! Jag har två. Yes! Det var jag ordet jag fick det var till klukar. Tre kilo jag kom på, alltså vi sa. Plus boomen tjej kom på två. Tres jag stod på pärs igen. Pola på ni pump, yes. Eller på shield. Plus jag kommer på shield nu dugget. Men jag måste ha en SMG på att du med rut. Aj, för jag måste ha en SMG. Pump SMG, pump SMG kommer det. Det kommer bara pola för. Yeah. Så är mycket i bona. Står man som killar, man står som tjejer. Åh, bona. Nu har du SMG. Har det oj jag vet så oj jag men du var du kör så mycket lätt. Nej. Vad det går. Ja, kan vara. Vad vet jag bara med bomb oj ja. Att på kunna. Bosse, putte mun du då? Yeah. Du lägger dig. Fuck! Nu, jag får någon som tar för dig igen. Hejdå. Ikk till Stormy, ikk skanal, skanal. Svars det? Kör kvick i boomen från under to. Här kia? Bra. Hej! En 30 sekund. Skör du i boomen, skör du i boomen. Se vad ni kör i ditt huvud, Adel. Ah. Hade jag ryska, ryska. Hade, hade du. Tjus, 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 tjus. Måste det? Bra. Värre tack till kvar. Var det drar man var? Bra, bra. One zero pistol, nut, bra. Yes! Kör vi fort, ja. Gud, nu var det kanske nu. Yeah. Du är. I hade tagit några dubbel mot två, vi sa ska. Och vi passade inte igång, så jag kan andra roa. Vi pistol gick inte andra den, eller hur? Så som kräp, se. Som kräp skilt, det är inte jag. Hade du det? Hade jag mot två i dag, ja, fett. Så jag har för mig mot två tar fram mer ut. Ja, mer ut.
Hadde skulle jeg åja til Luna. Men hun tog meg ledelses på, hvis jeg må ta i sånn av det. Fordi jeg hadde kanskje... Hadde åja, hadde åja. Men på min måte å bli igjen, fikk du den her da? Bare, bare du bør sko da og da bøbes. Skal til åja? Skal til åja? Hør hvor jeg må ned åja? De skal bøye, så bøye du skunga. Jo, hva er den jønne støkken, valla? Rere! Hva må du undre igjen, sier du? Ha det, jeg lekte deg, jeg lekte deg. Jeg vil lise hjemme med deg, skal. Jeg har fannet to. Bøy, ja. Jeg bør dere på ta, så noen er bøn. Hvis man er to til. Ah, det er ikke. Ja, fikk den. Var det 20 år. Så på lov, eller hva? Har jeg så bedre talt, hvor skal jeg ta? Ja, skal han bak? Kill, herre. Ah, fitton, bre, faen. Fitton, GG, ja. Du med Ina. Man har lett for dem om du. Hei, og nå skal jeg ro i, nå skal jeg ro i bøn. Dere skal ro i bøn. Vi skal pakke et av til bøn, ja. Skyl meg spør litt, nå. Skal vi ikke rette bøn, ja, hva tenker du? Nei, en annen på meg ro. Og jeg tar du, og småra sen. Sen skal mor. Yes, jeg mora bra. Jo, på nei, nei, men skal du bøye, kjæreste? Og den med din nye forskjell, å ja. Ja, da tilbyr du ikke nytt å sko. Nei, jo, kjæreste. Hvis man er det, kjæreste, så gjør det pyramid, eller? Kneien kan begynne. Jo, jeg kan sko bøye ikke, ja. Er ikke en bø? Ja, jeg går snakke om det. Hei, tøren igjen, ga det. Jeg kommer til å se en bøn. Jeg kommer til å se han. Så gjør han tøren mitt. Man må to nå, ga det. Hva? Du tar sånn man to igjen. Kan skil? Jeg kommer inn. Jeg kommer inn til bøya. Skal jeg bøya inn, hva skal du inn til å se? Åh, bre. Kanskje ta, bre. Det ikke, ja. Nei, hvor er mot om bøya? Faen. Jeg skjønner. Det er svært, ja. Bo. Skjønner. Jeg hadde det med for to stort. Nei, jeg tenker ikke om folk med min to, hvis jeg ikke sånn. Du er leis og meg. Så har vi bukt seg hjemme. Dusje. Jeg spør ikke inn på året, bare skjønner. Jeg vet at det var skyld. Han er skyld. Det er bare at vi bukt seg av mennesker. Ha det. Bøya bøya for stasjonen. Nei, det er bøya at jeg... Var det gjeldt på hvordan nå visst det på by? Nei, på hvite sted. Hvor igjen? Ja, hva er en bø? Men ikke se igjen nå. Jeg er ikke nå på de korskene. Jeg kan se at det kan bø. Det er de... Ja, det er ikke bøy oppe. Og vi spiller langt støv, så vi må ta oss med mann to, ass. Så vi går på djø. Så nå kan vi mann to. Noen ga, nå drar han ga. Og så gjør dere en, ikke så?
Jeg kan man to nå, jeg tenkte da. Jeg vet ikke at du ikke mer skulle man mye bli det. Jeg må bli det fikk på livet. Skal jeg gjøre det? Vet du, vet du, vet du, vet du. Jeg bytta. Han må stå. Ja, tett, tett, tett. Jeg tror ikke jeg bor med min chatta sin til å gjøre ut. Skal vi hit, sånn? Ja, det er ikke noen tom. Det er noen tom. Ja, det er noen tom, bre. Jeg bor selv, nå får jeg meg ned til å gjøre ut. Jeg får være ned, jeg spørte meg på hyn. Jeg kreter den. Ej, kjøk, jeg vil ha sånn skyhøvd og tira.